Kjo ishte gjëndja e shtpive të familjeve të komunitetit Rom dhe Egyptian në lagjen Liria në Shkodër, një imazha spak normal duke i deturuar këta banor që të përbalen me kushtet më shnjërzore. Me gjitha të sot kjo zonë tashmë ka një pamje tjetër, pashkja Shkodrës në faqen e saj zyrtarë në Facebook, ka postuar disa fotografi duke cituar se ka planifikuar dhe po realizon për ertë parë në dyrhyre infrastrukturore pra në komunitetit Rom dhe Egyptian në lagjen Liria, për të i bunës me e qëllim për mjërsimin e kushteve sociale dhe ekonomike të këti komuniteti. Kjo ndërhyrje është realizuar si pasu e zbatimit projektit Rekonstruksion Objekte e Banimi, projekti fituar nga Bashkia e Shkodrës pra në Ministrisë të Zhvillimit Urban. Nga kjo ndërhyrje por rekonstruktohen nëndë banesa, ku jetojnë 51 persona. Bashkia e Shkodrës sunon vazhdimin e ndërhyrjeve jo vetëm në infrastruktur, por në gjitha komponentët e nevojshëm me që sigurimin e kushteve bazë për një jetes më të mirë për komunitetin Rom dhe Egyptian. Vedën pak ko më parë, këj komunitet reagojnë dhe i bashki Shkodër, por në tërsi të gjitha institucionave për kushtet skandaloze në cilat ndodhët kjo lagje, në që duket se tash më kanisur në dërhyria për të kryuar një imashtë të ri kësaj zone në hyrje të qytetit të shkodrës.